Por parasu dvažnom čatije, pa si ju pola pa čatije, do doja arta, do doja dy fjalë, nga se cili person që është i pasur, do doja të di dy tre gjëra, dhe një nga të do tjetë, a keni praktikuar atë meditimin që keni mësuar në që ka shpërndar arta, dhe tjetra është, sa kohë keni që jeni të interesuar në drejtimin e jogës, çfarë profesioni keni? Dy tre fjalë për veten tuaj. Kam dëshirë, me që jemi grupi, dëgjojmë dy tre fjalë nga secili. Atëherë, ju që vetë sa kohë arta kush do të fillojë dhe kush do të jetë i parë dhe i fundit. Se shumë se po me fundis. Fillojmë nga zona. Hajde Zana. Zore. Përshëndetje, jam Suzana Gvaja, jam me profesion ekonomiste, punoj për një organizatë jo qeveritare këtu në Kosovë, në fushën e edukimit profesional dhe në sigurime shëndetësore, do të thonë kurniza ligjore e sigurime shëndetësore. Po e kam përcjell për New York gjitha ditët e kursit, meditimit. Ditët e para ka qenë më atleta, do të thonë formuarja komercia, promes, pak Ma edhe duke praktiku me juve, mirë po kam hasë në disa vështërsi gjatë punës, kam pasë disa momente pak ma stresuse dhe harova. Kur diagrama, kur të arore, edhe vrejtja, e mira ki që e vrejtja që primarja nuk është në regu, po të kthehem atot në primarjen e duhur. Shumë bukur. Bravo Zana që ke parë videot të lumtë, sepse dikur të ullet të gjusë mërë e shdo ditë, gju me pas pardurim, për mësimi nuk është meditim transcendental, ajo që ju ka mësua në Facebook, por është një meditim shumë i mirë edhe i pastër, ashtu si kurse nga tradita me lashtë e meditimit. Mirë? Për që praktikoj ato. Gjatë ditës mund të ndodhë në njerë që e harojmë vëmendje nga frimarja me diafragma, por nuk ka problem. Ti vetëm praktikoje këtë frimarjen me diafragma, tre herë si kam instruktuar në video, apo katër herë gjatë ditës, apo para meditimit, nëse keni meditim tjetër, edhe ajo do të bëhet gradualisht, edhe ti do ta bësh frimarjen ashtu si natyrshëm duhet me marrë frimë. Okej? Okay? Kështu që të përgëzoj. Bravo, Zana. Bravo. Okej. Atër. Kush e ka radhën? Pitan? Pina? Hadi, dritoni, që dritoni? Dritoni dhe Irina janë një qift i mrekullueshëm, janë të antarë të jetë. Krasime ndëgjua për këto. Personalisht, kom bëjë në Amerikë për një kohë shumë shkurë, pas taj kom aplikua dhe sa kom harru në nivellet e primarës e tjera. Jo shumë aktivitete fizike, si që përbojmë me artën. Meditimin nuk them që e njohim shumë, pra ne jemi të interesu me ndëgju bashkë me nusër. Jemi të vetë motivuar kështu një nga gjë E, ma që për, ma për, ma. po ka nevojë Po, më për falë. mezgju ato potenciale që po thoshe. Dërsa, më falë një sekundë. Ju lutem, mbyllni mikrofonat ju të tjerët që mos ndërhyjmë se nuk dëgjova një fjalë nga Dritani. Dritan, përsëri edhe një herë dy fjalët e fundit, lutem. Po thoshe që nuk e njohim, nuk them se njohim meditimin shumë. Ajo që farë unë kom bë për parë me yoga, kemi trajtu vetëm tre nivellet të ndryshme të frymarrjes, dhe ka bërë shumë mirë. Tani me artën thash që po bëjmë të gjitha aktivitetet e nevojshme për shkrimin e muskujve për të bërë funksion. Kështu që po looking forward, si thonë anglisht, për me zgjuar ato potenciale që ti po fitosh. Prandaj shumë mersi me ndëgjuar. Shumë shumë bukur Dritani, përgëzoj që të dyve, dua të dëgjoj dy fjalë nga zënja jote. Po, gjithsesi. Përshëndetje.
Po, jam Irina nga Bulgari, 10 vite jam tu, të jetoj në Kosovë. Mrekulli, shumë bukur, faleminderit. Kam pas mund... Meditimet e drejtuara që të fillon dikush, bën kështu, bën ashtu, për mua nuk ishin shumë ajo gjë për mua. Se unë dua të jem i pavarur, edhe të pavarësi që e dua për vete, e dua edhe për secilin prej jush. Në një planet, ne njerëzit duhet jemi të pavarur, edhe të jemi të vetmjaftueshëm, të vetë motivuar për çdo gjë. Nëse kemi nevojë për dikë patjetër që të bëjmë diçka, por na vetja jon ta bëjmë. Kështu që bravo, ju kujtoj që të dyve si çift. Me siguri do të jetë një familje vazhdim edhe më shumë e ndriçuar, duke vazhduar, duke praktikuar, duke mësuar dhe ju përgëzoj. Bravo, bravo, shumë mirë. Faleminderit që folët. Arta? Arta, më dëgjon? Jo, nuk dëgjova deri tash, por ata kanë duke shkuar. Kush ka dëshirën të thot, Mihel, kush është ai i radhës se të thot diçka? Arta, Jone. Bina. A të vazhdoj? Po, Bina. Kthej kamerën kështu, Bina. Kthej kështu kamerën. A shtë mirë të? A ti të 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 drejtë. Okej. Përshëndetje. Përshëndetje, Bina. Bina Katanoli, me profesion jam parukjere. Kam një vit që ushtroj muar të njoga, bërë. Kam tentuar disa herë të meditoj, po këtë rati kam djek videot e tua gjitha. Po kam praktikuar shtrirë videot. Po mirë, me sigurit ka zëngjumi, me sigurit ka zëngjumi ditët e para. Aj, dhe të ja, është gabim se më kanë zëngjumi. Jo, nuk është gabim, është shumë gjë e mirë. Çfarë do të bëjmë kur ne meditojmë në fillim fare, ne trupi jon ka nevojë për një pushim shumë të thellë. Meditimi e balancon ato cilësi që trupi ka nevojë, edhe ai gjumë që kërkon trupi është shumë i thellë dhe shumë i shëndetshëm për ne. Kryesisht ditët e para kush e nis meditimin, aty i vjen gjumë, sepse zakonisht trupi merr një pushim shumë të thellë dhe normalizon fiziologjinë për me kujtë. Dhe ka bërë shumë mirë që ka fjetur. Është krejt normale, mos ki fare me rak, çdo herë nëse të zë gjumi, veç fli gjumë, edhe të zgjohesh, vazhdoj edhe 2-3 minuta meditimin që po bëje, 3-4 minuta. Mirë? Ashtu e kam vazhduar videon, pas taj fasim është dalë gjumi. Edhe një pyet tjetër kam, kur praktikoj frymarrjen që e marrë me hundë dhe nxjerr nga goja, e zë vetë një herë që e marrë me hundë dhe nxjerr prapë me hundë. Edhe njerë se nuk të dëgjova qartë? Frymarrja, kur e praktikojmë që e merë me hundë dhe e ndjerë nga goja, unë e zë vetën nga njerë që e ndjerë prapë nga hunda. Oh, po nuk ka problem. Nuk ka problem. Nuk ka asi problem. Me rëndësi që ti, në fillim, thame, kemi vëmëndjen të dora e djallë, se si lëviz para brënda. Ato gjatë 5 minutit. Para brënda, pasaj vëmendjen të zonat e tjera, fytyrë tyrës, relaksimi shpatullave, pasaj të dora e nivelit të zemra, që simbolizon qetësim, edhe pse gjithçka është shumë aktive, ne vrejmë dorën të që është e palëvizshme, qetësin absolute. Kështu që nuk prish punë edhe nëse ngatron radhën do njëherë. Me rëndësi që ne t'i bëjmë ato praktika ashtu si mësuam në video. Nëse e mbajmë një radhë mënyrave që farkojmë, është mirë sepse qartësojmë që gjithmonë ta mbajmë në një renditje. E nëse ndryshojmë çdo herë nuk do dish cilën me nisë, cilën me mbaru. Kështu që nëse ndjek rrjedhën, është
është më mirë pra të bësh me radhë, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Nëse nxjerr frymarrjen nga hunda prap, në frymarrjen me diafragma, nëse nxjerr nga hunda prap, nuk ka problem. Por fakti që nxjerrim nga goja, është që e kanalizon frymarrjen më mirë për të dalë nga ty. Del më kollaj, del më kollaj. Por nuk ka asnjë problem. Bravo që po praktikon dhe të lumë, të përgëzoj, që i keni pjekur dhe i keni parë. Shumë shumë mirë, Bina. Të përgëzoj dhe të uroj mbarësi dhe faleminderit që ndave me në eksperiencat të tua. Faleminderit. Ora. Kalçoj zonin. Përshëndetje. Unë jam Nora Kilmendi Kuka. Me profesion jam edukatore, kam të mbaruar fakultetin e edukimit dhe kursin e gazetarisë. Unë të them drejtën me shumë knaci, i kam përcjell, po jo gjitha, i kisha agendën, por nuk do të thotë që nuk do t'i përcjelli. Dy linqet e para i kam përcjell shumë vëmendje të mëdha dhe mendoj që këto dy të parat janë bazike, se nuk mundesh me shku të shkolla e fundit për pa i di këto çka janë ma bazike, për shembull si me hyn meditim, qëndrimi, pozicionimi mikrave, mimikes, mandej primarja me vedi pra, do jo mundu me i praktiku, edhe pse e kom pa, do me thonë si defekt që kisha pasaru me marë frym, do me thonë kisha frym shpesh, po jo atë primarja në shtu, me diafrag. Si të unë, kure kom pas lëndën gazetari, adem dema që i ndjerë, u mundu me na tregu qka është meditimi, po në fatkecisht aso po ishim shumë pa informum, edhe lënda ka qenë filozofia jetës, në ato është e mbylli një sytë të meditoni, pushoni. Edhe shumë kecë se nuk e kemi marë seriosisht, po vlera meditimit veç tash po shifë sa janë benefitet të saj, dhe si pyetje, thjesht, pa hyte këto qakrat, 7 qakrat, se këto shumë një në pejla, pa i di, dhe pse mundu me i detu, e kjo qakra e zemrës më ka interesu, me që lidhet me këto pjesët e poshtë edhe të diafragma, ma ndej si shëqëri, pse për shembull ndodh, do shta në mos të keqë kuptohemi, se ne shqiptarët zakonisht nuk e kemi kultivum durimi. Une po flasë për veti, nëse ulem, e shë, nëse plitët fjalla meditim, dhe më dhe nështë e frika ajo që na kontrolon, edhe na me njerë levizim, si kur ti kur na kap një zaval, dhe tëtë nuk kem natural, edhe kjo është problemi, me ndoj problemi i parë. E ato tjera, të mandej, nuk kam shumë informacione, vetëm se kësha pas që e me dit, që kjo kur të kultivon durimin, atëherë gjithë shka është pozitive dhe me ndoj që i kja rritë gjitha. Nuk participon asë një problem, gjithë shka është në regull, gjithë shka është bukur, edhe jemi shumë mirë njësë për punën e gjitha atyre që janë specialistë dhe janë në këtë punë den, që e bëjnë me përkushitimin më të matë. Pa ndirë shumë. Nora, je një vajzë shumë e lexuar, të përgëzoj për njohjen që je futur për me njohë të gjitha këto aspekte të çakrave, të bioenergjive ndoshta, apo të ndryshme që ekzistojnë në tradita të lashta për vetë zhvillimin edhe evolucionin e njeriu. Unë nuk i futem asnjë shumë thellë çakrave dhe të gjitha detajeve tjera, sepse në atë parë ka kaq shumë informacion sa që mund të humbasësh pak. Personalisht nuk është se humbas, por çfarë bëjmë me meditimin transcendental? Është që të gjitha çakrat, ato fillojnë të aktivizojnë të gjitha bashkë. Dhe trupi e di vetë çka duhet me bo. Nëse ti mundohesh me aktivizu një çakra vetëm të zemrës, apo vetëm të kurorës, apo vetëm të stomakut, apo vetëm të tokës, pra një nga një, ato të marrin një orë, dy orë në ditë se cila, dhe ne nuk kemi kohë. Njerëzit po ankohen, po më thotë, ne s'kemi kohë të meditojmë dy herë në ditë nga 20 minuta. Imagjino tani me ufut çakrave, me ufut jogës, shumë detaje. Pra ndaj qëfar bëjmë? Dhe jati personin që nuk ka durim për meditim. Problemi kryesor është se nuk e ka teknikën e duhur, nuk e ka metodologjinë e duhur si ta bëjë. Kanë ardhë shumë njerëz me padurim, me probleme me ankthi, depresionin, për me mësu meditim, për me largu problemin. Kanë durim, por teknika dhe mënyra si jam mësoju, ati i vjen shumë kollaj edhe lehtë për ta praktikuar pasaj. Sepse është pikërisht natyrale. Kur themi që teknika është natyrale, nënkuptojmë që ajo shkon vetë vetiu, nuk mundohi. Prandaj është teknika më e lehtë. Prandaj kam zgjedhur pas shumë teknikave që kam provuar, edhe jam ndjer ashtu i paduruar, sikurse tregon edhe ti.
në fillim teknikat ndryshme s'kisha durim. Me përqendrim të frymarrje, me përqendrim kështu, me ashtu, me të ndryshme, me drejtim, dikush fliste, unë dëgjoja. Nuk ishte gjë. Ama kur gjeta teknikën më të mirë, dhe është meditimi transcendental, ajo vetvetiu automatikisht spontanisht pa mundim as pak 20 minutë që kalonte. Nuk thash kjo po që është teknikë e mirë. Dhe kjo mund ta bëjnë të gjithë. Është e lehtë. Nuk lodhesh dhe kënaqesh gjatë kohës që e praktikon. Tash, në veten time nëse një teknik nuk është e kënaqshme për ta bërë, atëherë nuk është teknika e duhur. Nëse nuk është e kënaqshme, nuk është e duhur. Dhe meditimi transcendental nuk ka rezultuar që ishte e kënaqshme për të gjithë njerëzit që kanë ardhur. Edhe kështu që jam shumë i lumtur. Edhe ky problem i padurimit u zgjidh. Pse? Është mënyra, teknika. Ajo e bën. Përgëzoj edhe një herë Nora, uroj me të gjithë ju të takojemi ndoshta edhe në Pej në vazhdim apo edhe në Prishtinë. Bravo të qoftë që je futur drejtimi dhe ty të gjithë të tjerët, edhe vetëm vazhdo, edhe vetëm vazhdo me atë vetbesimin që ke te vetja jote që do të bësh çdo gjë, edhe do të shkosh çdo gjë mirë. Edhe meditimi do të arrisë edhe më shumë potencialitetin tënd të jashtëzakonshëm. Faleminderit. Faleminderit që ndave me ne mendimet e tua dhe eksperiencat. E që lidhen të durimi, une e kisha një shembuj, dikush ma tha, ju shqiptarët keni veti edhe gjera shumë të mira. Shumë të atë, po e në një. Dhe shka e dëshkërëni shumë shpër. Edhe mu shembuj, nuk di, a i thoni dudi. Moni. Ok, je po. Edhe në qovë se rrim në një vend, edhe mundo me ka dudin, duke kërcy, s'ki me ka pas një herë. Po nëse shkon nga dalë, shkon të rënja, shkon të trupi, shkon të degët, atër mbrin të trupi, dhe po thonë, ha pas hopi, shkëshin edhe kur të timi, dhe po thonë, aty desha në ndërlirë, një pyqë që kishtë e bërë dikush, në lidhje me durimi këto, Zia për dëgjona. E tha se kishe shkru e para, e dyta, du thonë të njejta janë, e treta është e njejtë, edhe unë aty automatikisht i pata dy mendime, ose nuk i kam dëgju krejt me vëmendje, ose nuk i ka praktiku fare. Kështu që desha më ndërlidhë me këtë punën e durimit edhe praktikimit. Çka është të praktikimi? Sepse edhe unë nëse jep, nuk ka meditimi një përgjigje bukfale. Kjo është meditimi se edhe bota kishte me qenë ndryshe, roboteske, ma mërmendja, kishte me qenë këtë ndryshe. Nëse është një përgjigje bukfale. Edhe nëse unë kam një eksperiencë, mund të regoj të shatë, por ajo nuk i bjen të aman tjetërit, ajo është për mu. Dhe se cili e përjetën, njërën e vetë po duhet të prate, duhet punë me vetë, dashuri, njoje me vetën, edhe gjitha ato përgjigje që i kërkon jashtë, dështaj e ka shiku shtatat, po ka lip një përgjigje. Ajo përgjigje është tek ne, gjatë praktikimit saj. Po mendeja. Shumë e bukur ndërhyrja jote, Arta, kjo shumë të drejtë. Njerëzit zakonisht duan gjërat shumë tepër të gatshme. Dhe zakonisht, dikush më tha, Justin, por para se ti bëj këto video, bëra kursin e meditimit, dikush më tha, Justin, ti po bën një video falas, mirë po, ato nuk do ta shikojnë shumë njerëz. I thash, unë e di pse mendon kështu, i thash, edhe e di që ti mendon se realisht ma shprehu që mendoj, tha që ato njerëzit, nëse nuk investojnë diçka për të mësuar një gjë, ata nuk e vlerësojnë atë gjë. Është njësoj si një vazo porcelani, një vazo porcelani, nëse unë ma bën dikush dhurat këtë gjë, mund ta ketë vlerë 50 euro, ai e ma dhuron, po dikush tjetër, ose ndoshta edhe unë, nëse unë e thyej këtë, nuk do mërzitem shumë.
Ndoshta, ndoshta. Por nëse unë investoj, apo dikush investon dhe paguan vetë, ai do të kujdeset që mos ta thyej. Edhe më tha, se po e bën, tha, falas, tha, njerëzit nuk e vlerësojnë gjërat falas. Tash e di që nuk e vlerësojnë falas. Por kjo do të jetë për ata njerëz që kanë sy për të parë, edhe vetë nuk është për të gjithë. Është për ata që kuptojnë vlerën e asaj që po bëjnë. Edhe ndjeva thellë brenda vetes që të bëj një kontribut në këtë periudhë që kishim nevojë shumë njerëz. Më kanë thënë që nuk kam mundësi të vi për kurs, kam nevojë, kështu që vendosa të bëj këto video në gjuhën shqipe për t'ia mundësuar atyre njerëzve që kanë nevojë, edhe ata që e duan, edhe ata që ja din vlerën. E di që nuk do ta vlerësojnë të gjithë, edhe ajo zotëria që tregoi që dita e parë një ai nuk ka pas interes të madh, ose nuk e ka parë videon të gjithë. Po të kishte interes dhe të gjente me kujdes, ndoshta s'kishte durim. Por ama nëse e bëja të zotrin të paguaj diku 100 euro për të parë videot ose për të ardhur mësim, ai nëse do paguante atëherë do vit marri për atë që ka paguar. Do, ai ka gjërat në çdo video, detajet më të vogla. Nuk ai ka sakrifikuar nga disa orë punë të jetës vet për me i mësu diçka. Kështu që është hera e parë dhe unë që e bëj kështu sepse zakonisht njeriu duhet të investojë diçka për atë që merr, që ta vlerësoj vetë ai të vetjen. Okay. Unë dikën e kam mësuar dhe falas, meditimin transcendental. Kam pas nevojë, e kam bërë për atë njerëz. Por pasaj kështu e mendova më vonë dhe thash nuk është e drejtë. Ai që do realisht diçka, ai mund të japë një kontribut për atë çfarë merr. Edhe ai do vlerësoj më tepër atë gjë. Kështu që prandaj meditimi transcendental ka një kosto deri diku, nuk është shumë lirë, nuk është trend për benefitet, por është një gjë e përballueshme. Ai që ka dëshirë dhe ia di vlerën, ai vjen. Nga ana tjetër, për ata që nuk kanë mundësi të mësojnë meditimin transcendental, ndoshta s'kanë financat, ata mund të praktikojnë meditimin që është bërë në Facebook, në faqa Justin Goç meditimi transcendental, edhe ta shijojnë ato. Ajo është një praktikë shumë e mirë për njeriu. Mund të ndihmojë çdo njeri që ka dëshirë të praktikojë sakt. Okej, okay? Pra sakt. Ai njeriu do të, nëse thot dikush në mënyra ime, atëherë s'ka kuptuar diçka. Atëherë nuk po kupton diçka. Prandaj ndoshta, jo ndoshta, po në vazhdim pas videove që kam bërë, tani do bëj takime të tjera informuese apo sqaruese me njerëzit për eksperiencat, sikur po e bëjmë bashkë të gjithë. Kështu që shumë ndërhyrje e mirë Arta. Faleminderit. Kuptoj, sepse dhe unë merrem me yoga dhe pranayama dhe gjitha ato, domethënë që jam kyçe në yoga dhe këndimëm, këtë drejtën, që ata që do t'jenë prezent kanë një hurija dhe vedierat frimarjes dhe pranajama. Kjo e kisha nda mision dhe profesionalizem. Dhe, misioni e diçka shpirtëror, që po e japim këtë ko, mi po profesionalizmi, se ne marim fjallin interes i diçka ju të mirë, por fjallin interes u shumë e bukur, që që është marë dhenje, si pranajama. Marim dhe japim. Do të ndërpres pak, do të ndërpres, është më shumë, jeta në shoqërinë tonë do të neqe më shumë dhënje marje, se sa marje dhënje. Yeah. Po. Para se me marrë diçka, është mirë me dhënë diçka. Se ne ndoshta duam direkt në japim, të marim. Por para se me marrë, është mirë të japim. Dhe jeta është dhënje marje. Edhe ne kur marim frim, neve na jep diçka, ajo është jeta. Ajo jep. Qfar merë, do të marim mirë njohjen tonë, do të marri gjendjen tonë të mirë shpirtërore, që gjithë planetit jetë më në harmoni, gjithë shka të jetë më në koherencë me në vetën e saj. Kështë është marrë dhënje, por unë preferoj personalisht dhënje marrë. Është me bukur. E poster, e lidha me këto interesin, është gjithka e dy anshme. Nëse nuk për studio tona, nëse sot jemi këtu zbashkë dhe pëndojmë gjithka misjan, shpirtërora, atër ajo diçka tjetër se për e ndjenjë të gjithë. Mirë, po nëse unë jam 4 orë në studio, atër unë për japë maksimumin nga energjia, nga koha, nga gjithka analizmi, ajo diçka tjetër. Por gjithësi përfitimet janë dyanshme. Kur ti ndjesh mirë, ajo nuk është interes. Ajo është që theti dhe maherët, ishe që nuk ka të pagu me pas një kohë. Disa gjera nuk kanë pagua. Po. Shumë njerëz që vinë praktikojnë, sikurse edhe ty kanë ardhur njerëz që kanë falendëruar nga zemra e tyre.
Pagesa e vërtet që japin njerëzit, nuk është pagesa paras euro që paguajnë, por është ndjenja e mirë kur thon faleminderit, ma ke përmirësimin mendore apo shpirtërore apo emocionale, edhe ta thot nga zemra. Kur ta thot nga zemra, ajo është vërtet pagesa që na jepet ne, qoftë edhe një dentisti apo një mjeku. Pagesa e vërtet shpirtërore është fjala nga zemra që të ka dhënë dikush. Ti ke dhënë një shërbim, ai tani po merr një shpërblim shpirtëror që është falënderimi nga zemra e cila të përmbush shpirtërisht dhe thua wow, unë po bëj diçka të mirë një, edhe kënaqesh, edhe të përmbush jetën, shpirtin dhe të jep shtysë me vazhdim më tej. Pagesa e vërtet është aty ku të dyja, dhënia dhe marrja, aty janë të dyja të dhëna në nivel të unitetit. Pra ti jep edhe merr. Falënderimi është pagesa e vërtet. Ndjenja që të kënaqësh, të përmbush, ajo të jep jetë më të gjatë, të jep lumturi, të jep ndriçim, të jep gjendjet më të lartë vetëdijes. Sa më të lumtur jemi, aq më shpejt ndriçohemi, përndritemi. Shumë shumë bukur Arta. Deri, shumë. Shumë. Është pjesa e dytë që edhe 10 minuta do të skadoj, por unë kam pyetje, kanë ndoshta edhe tjerë shumë pyetje. Unë kam dëgjuar të gjithë, nuk i kemi dëgjuar të gjithë, duam të dëgjojmë dy fjalë nga të gjithë. Lutem, që 10 minuta, nëse jeni dakord, vazhdojmë edhe pjesën e tretë. Si ta keni? Se vetëm edhe 10 minuta i kemi në dispozicion. Okej, okay, vazhdojmë ndoshta edhe pjesën tjetër. Po shumë interaktive dhe shumë e bukur. Bukur. Pajtoni edhe ju, Justin, keni kohë? Po, me kënaqësi, me kënaqësi. Kur flitet për të mirën, dua të jem aty gjithmonë. Atëherë, unë nuk po vazhdoj një herë me pyetje. Dikush dorën që ka pyetje? Hajde, Ardita, jo, ta... Arta, jo pyetje. Dua të dëgjoj dy fjalë nga secili. Disa i dëgjuam, tani dua të dëgjoj dy fjalë, tre fjalë, disa fjalë nga secili dhe nëse kam pyetje le ta bëjmë pyetjen. Po të gjithë do kam dëshirë me dëgjuar, se jemi grup i vogël. Ardita, të që zërit? Po. E ki? Apo në dëgjona? Po. Okej, okay, përshëndetje iste. Atër unë jam Ardita, motra e Binës që foli shpar. Unë doa të anisë me një falimderem. Falimderet shumë që jemi neve. Atërë, unë si Arta, si Bina nuk merem aqë shumë me yoga. Gjithë shka ka fillu nga Arta prapë. Kur filloj të më dërgon dhe libra ose të Louise Hay ose kështu libra të tillë. Po unë kam marrë orientimin më shumë nga meditimin, ndërsa këto dyja kanë qenë nga yoga. Kështu që unë kam një vit të ca që praktikoj meditimin, që e bëj vetë, do më thonë që kam marrë nga David, nga Louise Hay, nga kjo. Ajo që duat të më dhe duat të falenderoj, është që neve gjatë gjithë jetës mësojmë. Ajo që ndëgjova për mbrëm, edhe që ishte e linku i gjasht nga ty, mua, dhe më thonë, me erdhe një gjë tepët, unë kam ka shko që meditoj dhe kjo ishte gjëja me e le, që unë e zbulova pas gati 2 vitesh. Kështë që të falimderoj nga zemra dhe me pëlqeu jashtë mosë. Falimderit shumë. Është, Ardita, është shumë knajsi që po ndajmë të dijes bashku. Më letë të them dy fjalë për jogën edhe për meditimin. Kur themi për yoga, ne duhet të kemi një koncept çfarë është yoga. Shpesh njerëzit mendojnë që yoga janë vetëm të ushtrimet, stretching edhe kështu. Por sikur se ke mësuar dhe nga Arta, yoga nuk është vetëm ushtrimet fizike, ato janë yoga asana, një nga tet mënyra se si të vit veçimi dhe gjendja e jogës, që yoga është në fakt është gjendje eksperienciale me disteje dhe absolute. Dhe janë yoga asanas, ushtrimet të jogës, por meditimi gjithashtu është yoga. Meditimi, dhe të themi, është yoga 80% më i domosdoshme sa yoga asanas, ushtrimet. Sa jo të fut direkt, ku unifikohë është ti me të brendshme tënde. Dërsa yoga asanas janë ushtrime fizike që të ndihmonë që mendja të shkojnë atë gjendje. Mendja shkojnë atë gjendje. E nisur nga trupi. Pra, ushtrimet të jogës. Yoga, uniteti midis absolutes edhe relatives. Nivellit absolut edhe nivellit të prekshëm relativ. Atë që nuk e shohim dhe atë që e shohim dhe e prekim. Të dyja kur bashkojmë bashk, atë e jenë në yoga. Që atësuan pak meditimi qëfar është dhe yoga asana dhe yoga.
E kam parasysh. Kështu që ideja është që po, këto praktika, si thash, edhe ti ke vretur që janë shumë të mira dhe ke përjetuar diçka të veçantë, nga kaq kohë që praktikon, është si e tha Arta, në mënyrë, le të themi, profesionale, e shprehur dhe në mënyrë të mirëfillte dhe genuine. Genuine në mënyrë sakt, si duhet, edhe në mënyrë bazike, genuine e bazike. Prandaj duheshim bër një ditë një gjë, një ditë një gjë, një ditë një gjë. Edhe në fund bashkojmë një dijet të këndshme për ta pasur për gjithë jetën tënde. Kështu që bravo dhe ty vazhdo të zhvillosh veten tënde në drejtimin e pamundësisë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Alinda? Përshëndetje. Unë nuk dashta me marrë fjallin hisë se nuk i kam këshirë videot vetëm të para, kështu që dashta me ndajnë të heshtje. Ja. Po gjithsesi e falenderoj shumë Jusar për ato video, fatkesisht edhe pse po mendoj është muaj Ramazan dhe jam kon me këto jo të agjëru edhe nuk është që kom pas shumë kohë as për yoga, as për mikshyra ato, po sonë të pata qef me i edhe me ndëgju pak ma shumë, kështu që ma shumë vishim të marë informacion se qka po flitet edhe qka eksperienca që i keni pas ju gjatë shikimit videove. Për ndryshme me profesion jam juriste, ndërsa botën e jogës ku ma falë Suzanës, e cila më kaftu me u bashku me grupin, nuk është që di shumë, se nuk i kontaku alo pjesë marsit live, vetëm në përmjet platformave online, po më pëlqen shumë për më marrë me këto, kështu që të shonë të armen që po bëhet. Bravo që të pëlqen të merësh, na vjen mirë që ndave dy fjalë me ne, Majlinda. Videot mund të shikosh në vazhdim kur të gjesh kohën. Është ato që duhet bërë, sepse në jetë dikush mund mos të besoj që diçka mundet realisht ta gjallëroj një inteligjencë të brendshme të personit, por në momentin që ti praktikon me durim, ashtu, nëse bëm për një javë, çfarë mund të bëjmë? Edhe mbas asaj një jave, pasi ke marrë gjithë dije, gjitha vit mund ta nisësh edhe nga videoja e dytë ose e tretë, nuk ka problem që nga e para, të i shpjegoj përsëri të gjitha nga fillimi dhe shtoj. I përsërisë edhe shtoj. Çdo ditë i përsërisë edhe shtoj. Kështu që gjeje kohën, do shikosh që do të ndihmoj të jesh edhe në kreativitetin, edhe në mbajtjen e mendjeve dhe të varianteve ligjore, gjyqësore të ndryshme. E do të bresh që i potencialitet më i madh do të rritet aty. Ki besim te kjo, praktiko edhe do shikosh edhe do të takohemi përsëri në Zoom apo ndoshta edhe live një ditë, e do shikosh që do të kesh benefite të mira. Faleminderit shumë. Mersi. Tërheqen ose kështu se kur i prekim të pyetjet ose si kanë praktikuar ndjen jo mirë, po s'ka lidhje, ne jemi këtu. Ka problem. Kemi praktikuar. Kush mbetë këtu, ikën. Eshtë, se këtë përsh, ikën dhe veta, u erë dhe turk. Jo, në jam të. Jo, ti folë ardita. Po, i rritirin edhe njëherë, se nuk ka lidhe dhe nëse nuk e kam praktiku. Po, s'ka problem. Pare, s'ka problem. Nuk t'i është duhet të gjithë dy fjallë nga se cili, është knajsi, jemi grupi vogër. Do të rikyqen, atë do të vazhdoj unë me pytje. Okej, okay, Arta. Dhe sa minuta në kam betur, Arta? 2 minuta. Okej, okay, vazhdoj. Kemi edhe 2 minuta, edhe shikojmë pjesën e tretë, dhe sa mundën me tonë ora gati. Kështu, unë e dhe me atë pytje në fillim, që ta shëllo të përën, në thonë, gjithë kësë situatë, që jemi duke kaluar tani, edhe gjithë se cili po bën mënyrën e vetë më të mirë, si për mes kursit, që është shumë esencial edhe jetësor, si për mes jogave, aktivitetit fizik, shpirtror, këto që përbëj mendor, edhe po ashtu vlera tjera që këna postu dhe ka njohë shumë nga vetja atyre, mënyrën e vetë, ndërtimin e vetë,
Që që unë qëllimisht e kam bërë këtë bashkim, që njerëzit jenë afër edhe të marrin një energji edhe një fokusim, pëse aty ku shkën mendja, shkën energjia edhe ta fokusim ka shëndeti edhe ka e mira. Që që pana e meditimit, na e dim, vedia dhe ndërdia si ndërveprojnë, edhe tash me që kemi marrë shumë absorbu, ose mendime, ose emocione jo të mira, atëherë, si e një, do të ndikoj kjo, të shta pas pak, pas një kohë ndërdijen tonë, se që ka bjell edhe korë, do këto gjitha mbesin, edhe mundën mund manifestu në format ndryshme, që mësë me shku deri ta e, jenë të forma parandalimi. Arta, më të gjënë? Po. Atere, formulojë edhe një pjotje në shkurt i mishë edhe njerë pjotje në shkurt? Në më thëmë, gjithë kjo situatë që është duke ndodhë tashme dy muaj, në të sindikën